Dikur, një nga më të vizituarët ku gjelë primi ndërthurej me kaltërsin, dërse sot, një zonë e lënë ares, ku nuk ka infrastruktur dhe lulzon betoni. E një urë si Curilat, kjo apsirë përbalet me mungesën e investimeve dhe të vëmendjes nga autoriteti vendor. Ish gabinat e dikurshme janë shndruar në apartamente banimi, një zonë turistike ku si pas banorve jetohet shumë keq pavarësirë se janë taksa pagues të regullë. Janë rreth 100 familje që prej vitesh dëgjojnë vetëm premtime të dhëna gjatë fushatave zgjedhore që më pas i merr era. Zonë turistike shumë keq këtu, jetohet shumë keq. Taksat i paguajnë drita, ujë paguajnë njerëzit. Edhe kështu ka ngel. Çdo votim që vinë ato deputetët, morin votat ato. Premtojnë edhe të bëjnë ato gjë. Kjo është ky se ka demokracia deri tashi. Këto janë banesat që kanë qenë gabina. Tu mund këtë 100 banor, asnjëherë. Vetëm që pasoj njerëzit vetë. Në verë është e pa mundur të rish këtu, shpret njëri nga banorët që të regohën se fëmijët së muren shpesh për shkak të papastërtisë dhe ndotjes mjedisore të zonës. Problem verë e nuk rrjetu, e verë e rrë mjëksin, e qenë, e rrë qërpsirë gjithë. Gjithë galamajt, më të e përshkojnë në spitalit do smungu. Një komunitet që ka prandetin dhe që duhet të kujdeset vetë për të zgjidhur problemet e përditshmërisë, donë se jeton në një nga zonat më piktoreske të qytetit bregdetar.